Zoti Çoçoli. Nuk gjykoj se do të ishte një kurth 5 vjeçar. Bëj shaka. Jo, të gjithë duhet formalizohen. Edhe brenda asaj situash batutës dhe shakas, ke të drejtë i lirë. Nuk mendoj se shteti 5 vite përpara ta po i lë të lirë një të livadisin dhe pastaj po ja u vë gardin edhe po i miel mirë një herë që do t'i kem në vath. Gjykoj që ndërkohë shteti ose tatimorët tanë panë që këta deklaronin të ardhura dhe janë të ardhura relativisht të mira në nivel të çdo qytetari ton. Po. Kështu që fitimi vetë deklaruar, pra jo vetëm të ardhurat, por brenda kësaj edhe fitimi, e shikojmë nga 353 milion të ardhura, rreth më pak se gjysma ishte në 2018. Është katërfishuar sipas një llogaritje të thrashë matematikore. Fitimi është akoma dhe më fort i rritur se sa vetë të ardhurat. Çfarë tregon kjo? Tregon që këto janë kategori punësh, dashur i lirë, që edhe qytetarët na kuptojnë. Që nga 70% deri në 95%, pra po thuaj se komplet parat i kanë fitim të pastër. Pse? Sepse për shembull kur të viziton një mjek dhe të merr, kuptohet, për vizitën 3000 lekë apo 5000 lekë të reja për çdo vizitë, nuk është se ka shpenzuar shumë gjëra me përjashtim të kohës së tij. Kuptohet që ai ka investuar shumë për të bërë mjek, shteti ka paguar e me radhë të gjitha. Por ama këto të ardhura nuk është se kanë harxhuar shumë para për të siguruar, siç është për shembull një që shet një ushqimore, sepse ai 5% ose 10% jam maksimumi 15% mund ta ketë fitimin mbi gjithë xhiron e tij. Se pjesa më e madhe i shkon për të paguar këto mallrat në një treg të shumicës që pastaj do i tregtoj me pakicë, për të mbajtur ndoshta me rrog shitset aty. Këto kanë kategori një natyrë pune, shumica e tyre dërmuese shumë të veçantë. Pra, pjesën më të madhe të të ardhurve që marrin e kanë fitim të pastër. Në këto kuptim, ky fitimi i lartë gjatë gjithë tre viteve i të rojë vëmendjen, duonin, s'donin, strukturave tona tatimore dhe tha, a do ta vëmë këtë në vap, këtë griq që tashmë si thua si puna e Deles Merinos që ju rrit shumë leshi edhe të fillojmë me vëmendje. Mirë, dakord, po këto të ardhur janë si pasojë një investimi të madh që ato kanë bërë, si gjithmonë shembullin e mjekëve, për shembull që i duhen gati 10 vite që të specializohen edhe dalin në treg. Pra, pyetja e çdo individi, çdo profesionist i tillë thotë unë kam investim timin. Është pronësia e tij, jo vetëm për ata. Ne kemi nga të gjithë, edhe ne gazetarët, po, pjesa më e madhe e jon janë me të status, sepse është një aktivitet, domethënë inteligjencës që konsiderohet aktivitet i mendjes dhe kuptohet që mendja prodhon, edhe pse mund të mos duket, po. Një shërbim, një produkt që është shumë me vlerë më të lartë se sa le të themi mallrat e zakonshme. Por, thon këtë nga një Eldorado, nga një parajs ku s'pagoje pothuajse asgjë, sepse kishte 3.3 miliard xhiro në këto 5 vite që folëm. Euro. Ndërkohë që shteti tënd për të mbajtur i ke dhënë diku aty ke 40-50 milion euro, prit pak se dalu bek se ka ende. Mirë, si do gjithë tjetë, profesionistët... është morali i tatimorve për të kërkuar që të hynë në vath, në griq, edhe ta të paguajnë të shumë të tjerë. Kundërshtime kanë ndoshta për taksën e lartë, se nuk ma do mendja që profesionistët duan ka që për mos paguajnë fare. Do t'i shofim edhe më vonë. Po, tjetër, kemi edhe në... Po, ta themi së bashku, shumë shkurt. Kundërshtimi kryesor është që pse vetëm ne? Po. Sepse edhe me të drejtë, unë e mora shembullin. Bizneset të vogla më përpara kanë qenë 97.000. 29.000 këta u shkëputën nga 1 janari. 68.000 të tjerë do të shikojmë edhe ja, në jemi, shifrat, po. Tu jemi te bizneset e vogla kundrejt profesionistëve. Tani janë me zero. Se vazhdojnë ta deri në 2029 me zero edhe e ngrenë zërin e mund edhe të gërthasin me të madhe. Por ama këtyre ju vu për një arsye tjetër kur ju vu, do të tatimi zero. Ishin arsye shumë të ndërkohë që këta që janë më pak 29.000 gati, domethënë me tatimin 15% dhe vetëm 322 data të që rezultojnë me një fitim të tillë që shkon 23%. Pra me i xhiro që thuhet 140 milion lekë të vjetra në vit. Po, e kalojmë tek tabela tjetër? Po, sepse kalojmë tek tabela tjetër. Edhe ta përshpejtojmë pak për qytetarin që na ndjek. Pra, çfarë është vënë re? Është vënë re që dhe kjo është justifikimi tjetër i organeve tona tatimore për të thënë që duket sikur këto këste janë shumë të larta, sepse është efekti psikologjik ke
paguar pothuajse asgjë më përpara, tani po paguan me 10 herë më shumë. Po sepse e ke nisur nga një bazë pothuajse zero. Mm-hmm. Kjo është justifikimi i tyre për të thënë që ta quhen të vetpunësuar. Kjo është karakterizimi i dashur i lirë. Të vetpunësuarit ton organet tona tatimore kanë gati gjysmën e barrës tatimore, pra e parave që paguhen nga të punësuarit. Mm-hmm. Dhe nuk është se po ankohen për një barë të madhe që u ka rënë përsipër. Vetëm ankohen sepse nuk kanë pas paguar më përpara në gjë të madhe, po thosë asgjë. E qartë. Kjo është logjika e kësaj tabele. Po, kalojmë tek shikojmë paga bruto 800 mijë lekë të vjetra në muaj, e shikojmë sa merr një i punësuar, sa i paguan shtetit, si sigurime shoqërore dhe të gjitha dhe taksat e tjera. 8.1, 3.9. Jo, më fa, kjo është vetëm tatimi mbi të ardhurat, jo sigurime shoqërore. Dhe shikojmë shifrën e profesionistëve të lirë të vetpunësuar. Po, kalojmë tek një tabelë tjetër. Këto janë argumentet që sjell pala shtetërore për ta mbrojtur këtë ligj. Ndërkohë shqetësimet e profesionistëve të lirë. Kalojmë në anën tjetër të medaljes tashmë. Kjo është ke krau që tham që në fillim që në një masë kanë të drejtë. Po ti lexosh këto, thua, opo, ore, po këta e kanë të drejtën. I lexojmë së bashku. Ligji i rishkën kushtetutën. Pretendimi edhe i opozitës. Shumë e drejtë. Është shumë e drejtë, sepse kushtetuta thot si puna e asaj peshores të drejtësisë dhe që nuk ka sy, është e verbër, thot të gjithë kategoritë e qytetarëve duhet trajtohen një lloj. Një lloj edhe nga detyrimet e tyre ekonomike, pra nga taksat. Kjo është fjalë për fjalë kushtetuta. Ndërkohë kushtetuta nuk bën përjashtim këtë pikë apo jo. Biznesi i profesionistëve të lirë thot unë dakord biznes jam, po ti pse nga 1 janari 2024 ma vë mua 15% dhe bizneset e tjera të vogla, vetëm se janë tregtare, ja u lë.